Shqoqëria shqiptare pa dy kuvende. Pa dy kuvende. Do që dhe pa kuvendin e partisë qeverisëse. E kam denansuar këtu para jush dhe përsri e denansoj, a i njiste me shumë se me gjdo gjë tjetër dhe tani po të ta akrasoni me kuvendin e 30 prilit, në gjiste si një kuvend i koza nostras, në të cilin ju ju, dhe mbarë shqiptarë, konstatuat apo një si program, si pikë kërësoret programit, si qeshtje themelore të Shqipërisë, jo varfrin dhe mjerimin, jo korupcionin dhe krimin, jo rogat e ulta dhe krizin që po përpin shqiptarët, por vetëm drogen, drogen dhe vetëm drogen, si kuror e narko shtetit. Tja kështë e shkrojtur presidenti Kazanostrës atë fjalim, i koza nostrës atë fjalim nuk mund të ashkruen të ndryshë. Përveç kësaj, që eshte a dy madhore e këvendit e Kongresit Partis Siciliste, apo koza nostrës, ishin handjarë. shpalli hanë shpalli spakun si hanë gjarë të partis. Ju i një të por ju garantoj se një trajtim të atil për publikisht nuk ja bënte as krye gjelati shqiptarve në histori babaj shpirtror i edhiramës e në vërhojgja. kurse në kuvendin e demokratve ju patët rastin të jonit të flitet. Për lirim, për votën e lirë, patët rastin të një me tyllat kryesore të programit së saj partije për t'i dhënë fund narkoshtetit në Shqipëri. Të bazuar ky program kryeqput në vlerat e një force politike konservatore. Liri dhe drejtat themelore të qyetarve shqiptarë, shtetin ligjorë,